Ju përshëndes Nertil, jemi në shkollën 1 maj, në klasën e 5, si që mund të shikoni, gjerasi në fakt për të shprehur gjitha ngushëllimet për viktimat të cilat i ka marë tërmeti shkatërimtar në Turqi dhe në Siri. Jemi me voglushët e klasës së 5 të shkollës 9 vjeçare 1 maj, si që mund të shikoni, në ambientet e kësaj shkolle është mbajtur 1 minutë heshtje në nder dhe në shenjë faktikisht solidariteti për gjithë jetët e humbura nga tërmeti shkatrimtar në Turqi dhe në Siri. Janë këta voglush të cilët si që mund të shikoni në bankat e klasës së tyre kanë ndezur një qëri pra për gjithë jetët që janë humbur, janë me mira jetë të cilat janë marrë nga ky tërmet i fuqishëm dhe shkatrimtar. Në fakt, ndihem më shumë emocionuar se kur doherë, pasi janë këto fëmijë të mrekullueshëm të cilët, edhe pse mësuesit e tyre në fakt nuk i kishin organizuar, ata vetë kanë marrë qërinj, kanë marrë dhe kanë thurur në fakt vargje, kanë thurur poezi, pikërisht për jetët e humbura në Turqi dhe sot mund të dëgjojmë ndonjë nga voglushët e Enxhi për poezitë që kanë bërë dhe vargjet që kanë krijuar për tërmetin në Turqi. Patjetër, un kam nderin që të afrohem pranë një vajze, Luisa, përshëndetje. Përshëndetje. Ty nuk të ka thënë mësuesja që të thurësh një poezi, e ke thurur vetë. Po, e kam thurur vetë tani në klasë, në orën e pushimit. Un me zi po pres të dëgjoj teksa interpreton. Turqia jonë. Ah, sa dhimbje ndjej, për këta fëmijë të gjorë, vërdalisen anë mban dhe bukën se gjejnë dot. Në rënoja ata lindën, mbi tërmetin tragedik, por gjithë bota i vjen në ndim, të ndimojnë ata fëmijë të mirë. Mira viktima u vran, mira njerëz u shpërndan, mira dhimbje u të gjuan, mira shpëtimtar u vërsuan, por shumë njerëz si ndimuan. Çdo ditë në mëngjes, lutem për një fije shpres, që fëmijët e dëmtuar të gëzojnë me familjen dhe bukën në duar. Kamionët janë në drejtim të rrugës së trishtuar, me dhimbje dhe shpres, i dhurojnë fëmijëve kushtet e nevojshme për të jetuar. Bravo, bravo, shumë e bukur. Dojtë nga të rëgosh pak edhe të kamera, se si ti e ke dizenjuar në këtë fletë, ke shkruar të gjithë bashkë për gjithmonë. Pa. Një zemër të thyer. Dhe kam qepur pasi dua që të gjithë njerëzit në këtë botë duhet të jenë të lumtur. Oh, sa bukur. Urime ishte shumë poezi e bukur. Besoj që edhe Zysha e pëlqeu shumë. Pa. Okej. Okay. Të ndalemi tek një tjetër vajzë. Përshëndetje. Përshëndetje. Do të na interpretosh dhe ti poezinë. Po, patjetër. O Turqi, ky tërmet i fort të ka goditur, me ato shtëpi të rrëzuara që brënda kanë fëmijë. Disa fëmijë të gjorë, brënda rënojave, s'po dalin dot, me shpresën që viktimat mos rriten, por çdo ditë nga një viktim po tronditet. O Turqi, bëu e fort, se ke dje me vajza plot, gjithnë në mendje do të na jesh, se këtë tragedi e kemi kaluar ne vetë. Në fakt, shumë e bukur, shumë emocionuese. Ke përmendur dhe ke treguar edhe për tërmetin tonë, të cilin jemi prekur të 2019-s. E mban mend si e ndjerë në ato momente, si e kujton tërmetin, dhe sa shumë të ka lidhur tërmeti që ne kemi kaluar me këtë tërmet i cili ka rënë në Turqi dhe Siri. Po, mua më ka lidhur shumë pasi e kam përjetuar pak si shumë keq dhe kësa mora vesh lajmin jam prekur në maksimum pasi mendoja si kur kisha unë njerëzit e mi atje dhe si do të ishin ata nëse do të ishin brenda rënojave. Pra ndaj më ka arru shumë keq kur e kam marrë vesh këtë lajmë dhe gjatë gjithë kohës kam ndetur duke menduar për ato dhe si janë ato në të momente. Faleminderit shumë, je mrekullueshme.
Në fakt, Nërtil ka edhe shumë fëmijë të tjerë të cilët kanë përgatitur dhe kanë shkruar, ndoshta jo të gjithë kanë krijuar poezi, por kanë fjalë shumë ngushëlluese dhe ndjejnë ndihmë të madhe, ndajnë ndihmë të madhe për gjithë jetët e humbur apo edhe për gjithë të plagosurit që janë dëmtuar nga tërmeti në Turqi. Sot bëhet një javë nga tërmeti. Përshëndetje. Përshëndetje. Më trego pak, ku e pe lajmin pikë së pari, kush ta tregoi, e pe në lajme, ta tregoi mësuesja? Si fillim unë pas lajmin në lajme dhe jam ndjerë shumë keq, pasi e kemi përjetuar edhe vetë në 2019-ën. Por më keq më ka ardhur kur shifja disa fëmijë të cilët i kanë vdekur prindrit dhe të afërmit e tyre dhe disa fëmijë që kanë humbur jetën. Dhe në një moment jam edhe gëzuar për disa fëmijë që kanë shpëtuar nga rënoja dhe më ka ardhur shumë mirë. Doja të thoja që me ndimin e të gjithëve mund të hapim organizata për të mbledhur mundësi ekonomike për të mbledhur për shumë mund të japim rroba që ne s'na bëjnë më dhe t'ja uçim atyre, të japim gjithë mundësitë tona sepse nga secili mund të japë një gjë të vogël dhe ato gjëra të vogla bëhen një gjë e madhe. Po ashtu unë nëse do kisha mundësi dhe madje me ato mundësi që kam të them të drejtën, do mundohem që të ndihmoj të gjithë njerëzit e pastrej që kanë humbur dhe shtëpitë e tyre në të njëjtën kohë. Dhe shpresojmë që me ndihmën e organizatave të ndërtojmë përsëri shtëpitë dhe një nga ndihmat të tjera që mund të jepni ishte që t'i strehonim ata njerëz të prekur nga tërmeti edhe në shtëpitë tona nëse do mundemi. Dhe unë jam ndjerë shumë keq në këtë rast pasi shumë fëmijë të vegjël kanë vdekur po ashtu dhe disa foshnjë kanë lindur në Romanoja, pasi mendoja edhe veten time bashkë me motrën time sepse kam një motër të vogël dhe mendoja sikur ajo të ishte në atë moment. Oh, më falë si e keni emrin? Loen Lazaj. Loen, nuk besoj në Ertil që keni gjuar fjalë më të bukura dhe mesazhe më të bukura se çdo Loeni tani në këto momente. Ai edhe pse në çfarë sa vjeç je? Jam 11 vjeç. Është vetëm 11 vjeç dhe po mendon si për familjen e tij, si të ishte ai vetë aty duke përjetuar këto dëme të mëdha të tërmetit. Ai tha dhe dha mesazhin që të gjithë së bashku mund të ndërtojmë një organizatë për të ofruar ndihmat tona sado të vogla, sado modeste, madje dhe dyert e shtëpive tona janë të hapura pikërisht për të ofruar ndihmë dhe për të ardhur në ndihmë personave të cilët janë të dëmtuar, ka ndëruar jetë nga tërmeti, unë doja të ndalesha edhe tek një vajzë tjetër, e cila e shikoj që ka përgatitur diçka. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, Gjiliana, na interpreto pak këtë poezin që ti ke thurur për tërmetin në Turqi, dhe të më tregosh pak emocionet, patë emocionet e kësa e shkruaje, patë vështirësi të erdhën fjalët vetvetiu. Po, unë këto fjalët më erdhën vetvetiu, unë këtë më shumë e kam bërë për të mbledhur forcat, për të mbledhur shpresat, sepse kjo gjë do të kalojë, edhe pse mund të lëjmë brapa shumë dhimbje, kjo gjë do të kalojë dhe njerëzit mundet të buzëqeshin përsëri. Do të dëgjojmë më shumë vëmendje. Turqia. Tronditje të mëdha, rënjoja sipër njerëzve. Në ajrin e mbyllur, fryma ju merrej. Shpëria gati në shërbim. Për të bërë si që bërja jo në fillim, me forcat e mbledhura gati në udhtim. Shpirti më këputet, zemra më piklon, ku shikoj fëmijët me gjak në dorë. Zemrat e vogla qeshin e punojësit, nuk e din që po ndodhë se si do t'jetojnë. Sa minjose jam për njerëzit që pa adoptojnë, ato fëmijë të pa fatë që me shpresë mbijetojnë. Me lot në sy po shkruaj, me lot po e them, zoti i ndihmoft njerëzit e fëmijët me gjak në përvend. Shumë e bukur. Këtu ke vendosur dhe gjysë më flamurin shqiptar dhe të Turqisë. Po, e kam vendosur për të simbolizuar që Turqia nga ka ndihmuar ne kur ishte dhe tërmeti i 2019-ës që ka ndodhur në Shqipëri dhe tani Shqipëria po i ndihmon Turqinë për fatkeqësinë që ka ndodhur atje. Ok.
Okay. Të falenderoj shumë dhe 2 minuta kohë do të ndajmë edhe me zgjyshën e cila në fakt nuk e kishte lajmëruar fare nxënësit e saj. Më trego pikë së pari se si u ndjeve kur pe që nxënësit ishin shumë të përgatitur sot, kishin ardhur me poezi, kishin marrë qirinj dhe shfaqën kaq shumë emocion sot. Përshëndetje një herë. Në radhë të parë një herë fjala ime përpara këtyre më duket sikur nuk ka vlerë më tani. Sinqerisht kur kam hyrë në klasë dhe kam parë vajzat me letra nëpër duar, gjithashtu dhe qirinj i vendosur, jam përlotur si në atë moment që dëgjova kur atë tërmeti në Turqi. Ishte vërtet shumë emocionuese kur erdha dhe më thanë mësuese ne kemi bërë vjersha. Dhe ta them me sinqeriteti më të plot, absolutisht nuk isha thënë asnjë gjë, pra e ndjen dhe e bën vet. Pra kur më ka thënë Gjiliana që mësuese unë kam hedhur në grupin e klasës, sepse unë kam ndaluar që të hedhin punime në grupin, pra që komunikoj me prindrit. Dhe më tha unë hodha, po harrova e bëra pa dashje, disha ta dërgoja juve. E thash lëre, se ja vlen. Dhe kam thënë një bravo të madhe te grupi klasës, por çfarë më ra në sy? Në moment që vjersha Gjilianës ka ra në grupin e klasës, të gjithë prindit kanë reaguar me një bravo të madhe dhe një të lumë. Pra të gjithë e mbështetën pra fjalët e saj. Nuk kam fjalë të them, sepse fëmijët sot e kanë shprehur mendimin e tyre. Shpresojmë të bëhet më mira për të gjithë ata që kanë humbur jetën. Zysha dhe diçka, nxënësit janë të vegjël, le të themi klase 5 dhe ndoshta e kanë përjetuar me shumë mundësi edhe nga që na than, e kanë përjetuar shumë keq këtë tërmet, duke qenë se edhe vete ne kemi kaluar një situatë të tillë. Si ju a keni shpjeguar, sepse mendoj që është një pjesë shumë e vështirë t'ua shpjegosh nxënësve për gjithë këto pasoja kaq shumë të mëdha se pavarësisht se e din pak a shumë, nuk besoj se e din tamam shifrën e madhe të viktimave. Kjo është e vërtet, por ne jemi klasa e 5 dhe ne kemi shpjeguar për tërmetet. Dhe këta e din që është tërmeti. Dhe nëse do pyesi një nxënës, mund ta thotë shkurtimisht se çfarë është tërmeti. Për shembull, Loen, çfarë është tërmeti? Tërmeti është një dukuri natyrore. Tërmeti është një dukuri natyrore e cila ja ndot shumë rrallë dhe shkak është vdekje pruse si në këtë rast dhe ajo shkaktohet nëpërmjet përplasjes së pllakave të tokës, përplasjes tektonike dhe kjo është një tragjedi shumë e madhe dhe një nga tërmetet më të mëdha që ka ndodhur një herë 100 vjet, që ndodhi në këtë rast, mund të ndodhë edhe shumë herë të tjera. Dhe një nga tërmetet më të mëdha mund të shkojë deri në 10 ballë që mund të krenë. Ja, kjo ishte gjitha që unë hapa bisedën dhe i thash, çfarë janë tërmetet, sepse ne kemi kaluar dhe në orë të mësimit, duke u futur si fillim në tërmetet, që është një dukuri natyrore që nuk i shmangemi dot, bëra lidhje me tërmetin ton dhe direkt pastaj u hodha në temën e dëgjuar nga televizioni se çfarë kishte ndodhur në Turqi. Pra biseda ka qenë duke folur një për tërmetet, për dukurit natyrore që janë të pashmangshme, për dukurit e ndryshme që ne nuk i ndalim dot ato, dhe pastaj hum direkt me tek tema që është vërtet e dhimbshme për ta kujtuar atë moment. Por këta janë fëmijë që e marrin vërtet, domethënë, pozitivisht në atë moment që flasim për një temë të caktuar dhe janë të ndjeshëm dhe bashkohen më njëherë me dhimbjen e tyre dhe e ndajmë atë më së miri duke shprehur pra mendimin e tyre më emocional. Faleminderit. Ju falenderoj shumë. Enxhi, faleminderit dhe zyshës. Emocionet që na përcollën sot. Gjithashtu Bajraktari. Ndërkohë Enxhi, para se të ndajemi, se tash faleminderit para kohe. Vetëm në shkollën 1 maj është mbajtur një minutëshje dhe është ndezur qiria apo dhe në shkolla të tjera. Jo, në fakt në Ertil, jo vetëm në shkollën në maj, në gjitha institucionet arsimore të arsimit fillor dhe ata të mesëm, është mbajtur në orën 12 një minutë heshtje në shenjë solidariteti për gjithë jetët e humbura nga tërmeti shkatrimtar në Turqi dhe Siri. Gjithashtu, në rrugët e kryeqytetit ka pasur në çdo institucion të ndryshëm, ka pasur dhe flamuj të ngritur gjysmë shtizë. Faleminderit Enxhi Musaj për këtë emocione që na përcolle, por dhe për këtë gest jashtëzakonshëm të nxënësve të shkollës 1 Maj në kryeqytet.